Mbështetjen e kini të gjithë që do t'jeni dhe katërgjithësia, por... Këtë premtim morën dy ministrat e qeverisë Rama nga ish ushtarakët, pasi u komunikuan vendimin për faljen e 984 milion lekëve debi që ata duhet të paguanin. Megjithëse është një premtim që ishte dhënë para 3 viteve ish ushtarakëve që merrin pension të parakoshëm, qeveria u kujtua 7 muaj para zgjedhjeve të u fal debin dhe të u kthej lekët e mbajtura në vite. Jan plot 5425 ish ushtarak që gjenden debitor para sistemit pensione me një shumë detyrimi që mbetej për të shlyer plot 984 milion lek, shumë debitore, e cila do të falet me vendimin e parlamentit, tashmë dhe vendimet e qeverisë, si dhe shuma 368 milion lek, e cila janë detyrime të mbajtura nga grupimi juaj, dhe ne me një vendimarje të pastër në shërbim të interesave tuaja, këtë shumë do të rikthejmë në buxhetet tuaja. Mimi Kodheli, si mbrojtës e interesave të kësaj shtrese, e justifikoi vendimarrjen e vonuar me gropën e zezë të lënë nga qeveria e shkuar në buxhetin e çdo ministrie. Kemi dhënë një premtim si qeveri, 3 vite e pak më parë, rreth 37-40 muaj më parë, për vënë në vënd të një detyrimi, apo këthimin e një detyrimi, i cili ishte i bazuar jo vetëm në atë që ka duhet të përfitonte kjo shtresë e shoqërisë, por edhe në një vendim të gjykatës kushtetuese, e cila nuk u zbatua kur nga qeveria e mbarshme. Kujtim Çako ish ushtarak dhe njëherë është presidenti i shoqatës Alianca Kombëtare e Ushtarakëve të Shqipërisë, pasi shprehu mbështetjen për qeverinë, deklaroi se problemi më i madh i kësaj shtrese mbetet pensioni i pleqërisë. Po krijohen sot disa debitorë të rinj paralel. Me debin ju rregulloni në favorin e tyre, pikërisht atë dëmtim që ish bërë këti komuniteti dhe kryesisht në fushën e pensioneve të parakoshme. Krijohet një hendek tjetër dhe një diferencë e madhe që shkon deri 3 herë, 2 deri 3 herë më shumë, pensionet janë minimale të cilat folëm më përpara, me pikërisht këto pensione mbas datës 1 janar, si të thuet 2015, ka hyrë një ligjërinë fuqi. Kthimi i parave të mbajtura ka nisur që nga muaji nëntor për ish ushtarakët dhe do të vijojë deri në pranverën e 2017-s.